që ju që tashmë jeni duke u shoqëruar me Mengjesin Kosovë, me programin tonë të Mengjesit këtu në Radio Televizionin e Kosovës. Pra ashtu si përmendëm edhe në fillim programit, sot të flasim për aktivitetet dhe ekspeditat e radhës të grupit Alpin Prishtina. Dhe me mua në studio është Nazmi Hasanramaj nga klubi Alpin Prishtina. Miremengjesi, dhe është kënaqësi t'ju kemi sot në programin e Mengjesit. Dhe më intereson të di, Nazmi, se pse zgjedhe këtë mënyrë të jetesës. Thot duke u ngjithë bjeshkë dhe duke ecur non stop, që dallon ndoshta. Faktikisht kjo mënyrë jetese është të quhesh implantute one në mënyrë shumë graduale, në mënyrë pavetëdijshme, qysh si fëmijë. Kemi traditë familjare edhe thjesht nuk bëni hap matutje. Kemi menduar me vizionuar gjeografikisht, vizitu ma shumë vende, mu avancu në këtë farë lloj aspekti. Edhe gjatë kalimit aty në udhë kemi mësu edhe kemi kuptuar që është një mënyrë e mirë edhe shëndetshme jetesës. Kjo vret edhe nga fiziku juaj. Doja të fokusohesha, sepse është shumë e rëndësishme, sepse ju e keni arritur ndoshta qëllimin tuaj kryesor që kur keni filluar do të thotë këtë sport, keni arritur marrë më të lartë, bëhet fjalë për Mount Everest. Ne dërgojmë pak atë përshtypjen e cakut kur keni arritur atje. Kom folë shumë herë për këtë ndjenjë, edhe asnjëherë s'kam mujt me folë njëjtë. Është ndjenjë e papërshkrueshme. Tash paramendoj mas një kohë gjatë, mas shumë viteve përgatitje, shumë vite të quj vrapim drejt ëndrës, ti pi arrin atë cakun edhe po përfundon ajo periudhë edhe keni ndjenjë shumë të çuditshme. Thjesht s'moj mi përshkru, duhet mi provu për me mujt mi kuptu. Unë veç filmin sa kam arrit me pa, me të vërtetë është rrugë e vështirë, edhe ndoshta ke menduar që ndoshta po nisesh drejt asaj bjeshke, por nuk e di se çfarë do të ndodh pastaj. Dhe kjo është e çuditshme pak. Ekspedita e Everestit ka qenë jashtë ambicieve mia personale. Është lidhur më shumë me klubin Alpin Prishtina edhe është lidhur më shumë me shtetin e Kosovës. Kosova ka qenë shteti vetëm në Evropë i cili nuk i ka arrit Everestin, edhe në komunitetin tonë është një farë lloj obligimi në qu flamurin e shtetit tonë majet më të larta në botë duke të shihë dhe Everestin. Kështu që jam i kënaqur që klubi Alpin Prishtina me mua Alineta Mulën e kanë arrit këtë cak dhe i mi kthy pa probleme. Dhe kjo është e rëndësishme se ju keni bërë promovimin më të mirë ndoshta që shtetit tonë atje. Kë ndoshta keni dëshirë ta falenderoni dhe është meritori më i madh për ty dhe Arinetën që ju keni arritur më të lartë në botë. Është komuniteti i klubit Alpin Prishtina, janë alpinistat e Kosovës që na kanë përkrahur gjitha klubeve. Është përgjithësi njerëz që kanë përkrahur ekspeditën në mënyrë shumë sinqert, duke përfshirë edhe shtetin e Kosovës. Kjo që është. Mirë, flasim pak për klubin përgjithësisht. Sa antar keni atje? Klubi ka shumë antar, mi po më shumë kisha fol për sektorët e klubit, për sektori bjeshkatarisht, sektori i skautit ose i fëmijëve. Janë shumë sektorë ndryshëm, është sektori i ekspeditave për lartësi të mëdha. Tani më shumë isha fokusuar sektorin e fëmijëve. Ky është një plan shumë i detalizuar i cili këtë vit vetë ka filluar mu apliku, edhe vitin e ardhshëm do të jetë program i rregullt për fëmijët, do thotë nga çfarë moshe? Janë 3 kategori. Do thotë varësisht prej moshe. Këtë sektor do heq Labinot Saliu, është grid në klubin Alpin Prishtina dhe është i specializuar për scouting. Edhe mendoj që shumë shpejt kanë medalë edhe publikisht ftesat edhe lajmet për aktivizimin e fëmijëve në aktivitete të quaj jashtë televizionit, jashtë telefonave, jashtë kafeterive. Do të klubi Alpin e ka një mision. Ka një mision të sa më shumë me promovu natyrën, me promovu turizmin, etnokulturën, pse jo edhe pasuritë tona që kemi brenda. Çdo kush mund të bëhet pjesë apo jo? Kurdo që dëshiron, e do natyrën, i do mbjeshkët, i do necjet, mund të bën pjesë e juaj. Absolutisht, për me marr pjesë në necjet tona, programin e rregull klubit Alpin duke përfshirë edhe strugën tani shpejt që do të bëhet në fund javës. Nuk do të thotë që duhet të jesh ndonjë sportist, po thjesht aplikon edhe mundesh me marr pjesë, nuk ka ndonjë kërkesë veçantë. Përveç atyre ndoshta përgatitjeve fillestare që duhet i ketë çdo njeri. Apo? Sigurisht çdo njeri ka pak një përgatitje, çdo njeri prej nesh ec çdo ditë. Bjeshkataria dhe programi i klubit Alpin e promovon ecjen. Do të thotë që duhet me shku diku me përgatit me ecë, pastaj me armë ecë me neve. Thjesht i përgatitesh të ecë me neve. Çdo ecje e ka një program të veçantë. Është grupi A, është grupi B. Grupi A ngjitet më lart, grupi B i arrin luginat edhe kthehet. Do të ka për çdo njërin aktivitet, gjithmonë në përcjelljen e gvidave të klubit Alpin.
Flasim pak për interesimin, a ka interesim të madh për me u bashkangjit juve në klubin tuaj, për me dalë me ecë? Ka interesim të marrë parasysh traditën e klubit, të marrë parasysh sigurinë, sukseset, qasjen e gvidave tonë me antarët e klubit, edhe dhe me tanë se kem pas asnjë aksident, asnjë humbje të quaj kështu. Përgjithësi njerëz janë të interesuar edhe ka filluar mu promovu shumë ky sport, ose kjo mënyrë jetese, po vinë njerëz gjitha gjinive, gjitha moshave. Madje jemi me një pikë tani, se shumë shpejt në fund të këtij viti ne duhet me ndryshu programin, duhet me përshtat njerëzve, duhet me përshtat kërkesave qytetit Prishtinës. Pse thoni duhet me ndryshu? Ndoshta do të përdor fjalën avancim. Okej. Ka kërkesa shumë të veçanta, ka kërkesa edhe për ngjitjen në majë që kanë rrezikshmëri të quajtur kategorisë 3 dhe 4, edhe ata njerëz duhet mu trajnu. Vinë me ide të reja, ne ushqehemi për antarëve tonë, të them kushtimisht ushqehemi me kërkesa tyne, cila do të qofshin madje edhe kërkesa më naive, për neve ka rëndësi sepse na drejton edhe na tregon ka mu zhvillu më shumë. Dim se Kosova ka mjaft bukuri natyrore, edhe mi po është ndjenë ndryshe apo jo kur ju personalisht e përjetoni nga afër ato ndjenja? Është çdo vend i Kosovës, mendoj çdo komunë i Kosovës i ka 2-3 pika të cilat kanë rëndësi turistike, kanë rëndësi arkeologjike, edhe çdo pikë prej tyre i ka disa çështje të përfshi, për shembull, shkon pranver ka tjetër pamje, shkon në Vjesh ka tjetër, dimrit ka tjetër, do të është pafund, është sport që nuk ka fund, as geografikisht, as me mosh, as Kosova është e bukur, mirë po turizmi i Kosovës ka kuptim në simbiozë me Ballkanin, me Maqedoninë, Malin e Zi dhe Shqipërinë. Me çfarë probleme ndoshta ballafaqoni më shpesh edhe që do donit që me kalimin e kohës ti zhdukni edhe ato probleme të cilat ju pengojnë ndoshta në punë? Për momentin problemi i vetëm edhe mungesat e vetëm të cilat ne kemi janë pajisjet e terrenit. Pajisjet tuan pajisje të cilat nuk është që kanë ndonjë çmim shumë të madh, por megjithatë kushtojnë për buxhetin e klubit Alpinian pak të papërballueshme. Klubi ka nevojë për pajisje, ka nevojë për përkrahje financiare të institucioneve, vetëm kuptimin e pajisjeve, kur çdo tjetër, dhe ato pajisje na mundsojnë me bë kampe më shpesh, na mundsojnë me bë kacavarje sportive, edhe thjesht rritin sigurinë e klubit. I vetmi problem për momentin është ky. Në kuptimin organizativ, kuptimin e certifikimit edhe të aktiviteteve nuk kem asnjë lloj kërkese tjetër. I kemi gjithë. Edhe thotë ato nuk sigurohen nga individ, por nga klubi apo jo? Klubi duhet me siguru, sepse kanë parametra caktuar sigurisë, ne duhet me kontrollu, ne duhet me testu pajisjet mas pari, para se mi përdor antar tjerë, edhe ato nuk janë të klubit, përdesa janë të klubit, janë gjithë antarëve. Çdo njeri mundet me marr përdesa është antar i klubit, mundet me marr tendat, mundet me marr thas për fjetje, mi po jo litarët, jo karabinat, jo këto pajisje që kërkojnë testim sigurisë para se me bë kacavari. Ato duhet prej sektorit alpinizmit më kërku, dhe ata janë shumë strikt sa përket sigurisë. Nuk ka negociat. Atë bëm pak atë dallimin ndoshta mes bjeshketarisë edhe alpinizmit. Në parim, ku është kërkesa më e madhe nga ajo që keni parë? Kërkesa më e madhe është në ecjet ditore. I quajmë ne në gjuhën e quhet hiking, pe gjuhës angleze, dhe kërkesa më e madhe është aty për shkak se njerëzit janë punë. Një diel ju duhet me arë mëngjes, me ecë me neve edhe më kthy në radhë që tonen me dalë në punë. Kategorinë 2 janë ekspeditat shumë ditore ose trekking, që është kategori e veçantë e ecjes. Aty përdoret kampi, përdoren fjetjet, do thotë shfrytëzohen fjetjet nëpër bujtina në rajon, tu përfshi edhe Shqipërinë e Veriut. Tjetra kërkesa të quaj konstante janë fëmijët. Edukimi i fëmijëve në natyrë. Gjithë prindërit që kanë fëmijë janë të interesuar që fëmijët e tyre me hek prej ekraneve, prej teknologjisë. Me hek prej teknologjisë edhe me hek prej habits, prej zakoneve të këqija, cilat për tani nuk duken këqija, mi puntarme kanë me qenë, kanë me lënë pasojën shëndet të fëmijët, ka artikuj, ka studime për këtë punë, që sigurisht këtë emision nuk mundet me fol, e natyrë, cili do aktivitet për klubit alpin që bëhet me fëmijë, cila do kategori e ka një efekt pozitiv të fëmija, edhe këto e kanë vrejt edhe prinderit, edhe kemi prej tyne, kemi shumë lloj të quaj shkrime në emailin e klubit, kemi takime me ta, edhe ata kanë fjalë me radhë, edhe kanë kërkesa, madje kanë kërkesa të veçanta, kërkojnë që mishtu nivelin e aktivitetit, mishtu orët e fëmijët e tyre me kohë më të lidhur me natyrë, me qenë më të shoqëruar, me qenë më të quaj ekipor,
edhe me fillu me vlerësu vetën më shumë, me vlerësu shok, me vlerësu vendin ku jetojmë. Sa kohë qëndroni jashtë në natyrë? Varësisht nga ecja deri te çaku ku doni të arrini apo? E ke fjalën me fëmijë? Po me fëmijë. Një ditë. Për momentin janë një ditore. Ende prindrit edhe fëmijët nuk janë gati me bo fjetje në tenda. Kjo vitin e ardhshëm fillon programi vetëm është duke u ndërtu, edhe me kalimin e kohës ata fëmijë kanë me fillu mu pavarësu, kanë me fillu me pas respekt më shumë për ambientin, për njëri tjetrin, kanë me pas vetë respekt më shumë. Edhe kjo është dashur më shumë. Absolutisht. Flasim pra për ekspeditat të radhës që do t'i keni me klubin alpin Prishtina. Ekspedita e radhës është në qytetin e Strugës, ose të quajnë rajonin e Strugës. Kjo matë këtë shtunë dhe të diel. Është e hapur për gjithë antarës e jo antarë, nuk ka lidhje. Shtunën herët nisën për Prishtinës, dilën në jemi në Prishtinë. Kjo është bashkëpunim me klubin bishkatar alpin Strugës, në udhëheqjen e Nderin Pollozhanit, i cili është strugan. Është bashkëpunim i radhës i klubit. Klubi alpin bashkëpunon edhe me qytete të tjera. Kryesisht kemi dëshirë me përkrah komunitetin alpin Strugës. Është klub i ri, ka filluar mu zhvillu tani. Në qytetin e Strugës, perëndim qyteti i Strugës është një vargmal, quhet vargmali i Abllanicës. Në atë vargmal është një majë pak më e lartë, quhet Gurizi. Sa metra lartësi? Është 2257, nëse nuk gaboj. Është teg i lehtë për ecje. Kjo ekspedit ka të bën me vizita në Strugë, ka të bën me not, ka të bën me relaksim liçen. Po caku jon themelor është ngjitja e Gurit të Zi dhe bashkëpunimi me komunitetin alpin të qytetit të Strugës. E kisha theksuar që tani janë edhe mërgjimtarë të Strugës janë kthy, do të jetë një turbim i madh atje, edhe do të kemi vizita edhe pe autoriteteve komunale të Strugës. Thjesht po kemi dëshirë me njoftu më shumë, me shkëmby përvoja, pse jo edhe ata me vazhdu, me bashkëpunu. Pse jo edhe ata me ardhur në ekspeditat tona, ndoshta unë mendoj që klubi alpin ka mjaft përvojë me shpërnda eksperiencën, mi hap dyert edhe më shumë për klube tjera, për antarë tjerë që dojnë mi pa qysh bëhet një ekspedit. Pse ne kemi sukses, pse ne gjithmonë i kryjmë ekspeditat dhe kthehemi shnoshen i shpi. Është më rëndësishme. Është shumë e rëndësishme me pas siguri, është shumë e rëndësishme me pas socializim brenda klubit, brenda çdo lloji organizimi. Unë ju bëj ftesë gjithëve që janë të interesuar. Sa do të jetë numri që ju e keni parakuar ndoshta? Nuk është numri kufizum. Ne kemi shpaltur para 10 dite këtë dalje, këtë ekspedit. Numri kontaktit është 044 312 744, klubi alpin Prishtina. Është në rrjetin social, është në web, është Facebook. Do thotë munden me afati fundit është i premten për rezervim. Është kamp i kombinuar buzliçanit me tenda, me bujtin, me hotel. Do të ketë edhe aktivitet mbrëmje, kështu që mendoj që është një javlen më artë, si. Po ne që nuk kemi ndoshta sa duhet përgatitur, mund të vi? Edhe ne. Absolutisht po. Kjo është mirë. Do të ketë aktivitete tjera më të vogla ndoshta si kjo? Do të ketë aktivitete, programi është fillim vitit, është aprovuar pe guidave të klubit, pe bordit. Shtatori vetëm fillon në mënyrë prapë më intensive se njerëz kthehen prej pushimeve. Shtatori janë 2 ekspedita që do të marrin bjeshtën e amuna. Njëra është me ecje me kamp, tjetra është me mountain bike, me bicikleta. Ato do të shpallen me kohë dhe ato janë të hapura, do thotë nuk ka ndonjë kufizim. Çdo njeri mundet të marrë pjesë. Klubi alpin nuk është i guidave, nuk është i bordit. Klubi alpin është i qytetarëve të Prishtinës. Edhe çdo njeri mundet me dhon sugjerime, mundet me dhon ide. A për me marrë pjesë është e drejtë absolute, pa marrë parasysh etnin, gjinin. Mirë. Po me Shqipërinë keni bashkëpunime? Kemi bashkëpunime me Shqipërinë, po në Shqipëri për momentin janë 2 klube më të mëdha që operojnë. Ne kemi kontakte, takohen me ta për ashtu vitin e fundit. Këtë vit do thotë, ky vit na ka marrë shumë energji për shkak të Everestit. Jam aktivizuar shumë drejt Everestit, njerëz rreth me janë aktivizuar sepse ka qenë ekspeditë e madhe. Ka të bën me traditën e klubit, ka të bën me përvojën, ka të bën me shtetin e Kosovës. Kështu që pak i kemi lënë mas dore disa bashkëpunime, sepse ka qenë çështje kohe. Viti 2018 do të jetë vit i bashkëpunimit, viti i ekspeditave, viti i daljeve shumë të rregullta, që përfshin gjitha sektorët e klubit alpin Prishtina. Nazmi, ne të falenderojmë shumë që gjetët kohë dhe erdhët në programin e Mengjesit, me shpalos gjitha këto të dhëna dhe aktivitetet që do të keni në klubi juaj. Uroj që keni sa më shumë ekspedita, bashkëpunime me gjitha vendet jashtë Kosovës dhe ndoshta të forcoheni më shumë në gjitha aspektet. Ju falenderoj për ftesën dhe ju falenderoj për
informimin përgjithësi që e bani për këtë lloj sporti. Ju falenderojmë shumë. Të dashur miq, në vazhdim do të shkputemi nga ky kënd i programit Mengjesit, pastaj derisa të vijë koha të ndiqni edhe edicionin e dytë informativ.